Group. Cili ishte kuvendi i Kosovës në vitin që po e lëm pas? Cile ishte qeveria Kurti 2? Çka po ndodh me krizën energjetike dhe çka mund të presim në vitin e ardhshëm për dialogun me Serbinë? Për këto dhe çështje të tjera të aktualitetit politik do të diskutojmë sonte me kryetarin e kuvendit të Kosovës, zotin Glau Konjufca. Mirë se ardhën rubikon. Mirëmbrëma Adriatik. Për me mua për Balti sonte janë edhe zoti Arbër Vllahiu, mirë se ardhët. Zoti Albert Krasnisi nga Demokraci Plus, mirësardhje. Faleminderit. Si dhe mirësardhje për profesorin zotin Rahman Pasarizi, mirësardhje. Zoti Konjufca, po e filloj me lajmin e sotëm me gjykatën kushtetuese, pra gjykata konstatoj se kuvendi Kosovës ka vepruar në kundërshtim me kushtetutën e vendit, kur ka vendosur për shkarkimin e 5 antarëve të këshillit të pavarur mbi këqyrës për shërbim të civilit Kosovës. Rasti ishte dërguar, si që dim, gjykatë kushtetuese nga deputeti i PDK-s Abelard Tahiri. Si e komentoni vendimin? Pa jonë mendoj që edhe komisioni përkac edhe deputetët janë nisë prej konstatimit që me qenë se zgjedhen, ata po ashtu duhet ta kenë një farë relacioni me legislativin, edhe me mënyrën se si janë shkarkuar ata, do më thonë ka pas dilema edhe në mesin e deputetëve tonë, duke më përfshirë edhe mua. Ju keni pasur dilema për mënyrën se si janë shkarkuar? Po, me qenë se aty ishte argumentin nëse me qenë se janë të ngarkuar një nga një dhe të zgjedhur si të tilë, pra duhet të shkarkohen në mënyrë kolektive. Edhe e dyta, nëse kuvendi i Kosovës, cili është horizonti përgjegjësive të kuvendit Kosovës në raport me këshillin në fjalë, pas dërgimit kësaj lënde në gjykatën kushtetuese, pra gjykata kushtetuese i dha të drejtë interpretimit që kuvendi nuk mund të ketë një relacion të tilë me këshillin, pra ku përgjegjësia e kuvendit të shkoj drejt shkarkimin e tyre për shkak të vendimarrjes së tyre, pra ja la më shumë drejtësisë dhe gjykatave këtë kompetencë, pra për çdo problem që mund të ketë aty apo kontestim, janë gjykatat që i zgjidhin. Edhe jo Parlamenti i Kosovës me marrë vendime për kvalitetin e punës së tyre. Pra, këm duket paka shumë që ke esenca e interpretimit të vendimit të gjykatës, të vendimit sëtë shumë të gjykatës kushtetuese. A lëndon kjo institucionin e parlamentit? Po, mendoj që ne jemi ende si shtetë në ato sfidat e interpretimit të horizontit të kompetencave institucionale. Pra edhe kushtetuta jonë, edhe kjo sfida që e kanë institucionet gjatë ndërtimit të tyre, pra gjykata kushtetuese me vetë faktin që ka qenë njëri për institucionet që ka posë mas shumë në Kosovë punë këto 13 vitet e fundit, prej shpalljes pavarësis, tregon faktikisht që ne jemi përbalur vazhdimisht me dilema për mënyrën se si du të interpretohet edhe kushtetuta po edhe kompetencat e institucionet tona. Dhe kjo është një simptom që të regën që ne jemi ende duke i kuptuar ato. Pra, nuk mendojone që ka qenë diçka me qëllim të keq, apo, le të themi, motivacioni qëndror, nuk ka qenë, le të themi, si po të thuhet, kapja institucioneve. Reagimet kanë qenë të tilla, dhe në ditën kur ka ndodhur shkarkimi, edhe sot ishte konferenca për shtypje zotit Tahiri, i cili tha, po e citoj, përpjekja pushtetit aktual për shkatrimin institucioneve të pavarura në mënyrë që t'i konvertojnë ato në instrumente politike në shërbim të tyre dhe familjarve të tyre. Sot ka marrë goditjen meritore nga gjykata kushtetuese, është njëra nga një pjesë nga ajo që e ka thënë edhe zoti Tahiri. Po këtu janë dy aspekte. I pari aspekt është nëse doni me bisedu pra se me gjithatë cila është gjendja e vërtetë e shërbimit civil të Kosovës. Edhe unë nuk menoj që është e mirë dhe unë menoj që ka pasë shumë defekte në të kaluarën. Edhe tash deputetet mund të motivohen nga ajo që do të ndërmere diçka për me përmirësuat gjendje. Ajo gjendje natyrisht nuk përmirësuhet duke thënë që deri tash pas kanë qenë një partije dhe tash do të qesim tjetërës.
faktikisht vetë gjendja e administratës tonë edhe shërbimit civil, e mënyrës se si performon shërbimi jonë civil, ajo kritikohet edhe prej raporteve më të njohura ndërkombëtare. Edhen, për nga profesionalizmi, për nga mënyra e përzgjedhjes së njerëzve dhe vendosja e tyre në pozitat e tyre konkrete, për çka i ushtrojnë ata përgjegjësitë e tyre pastaj, por nëse e shikon se cilat kanë qenë në mënyrë konstante dy prej kritikave qendrore të raportit të progresit, për shembull, po më kujtohen edhe ato raportet e progresit kur unë isha në opozitë dhe i lexoja me shumë vëmendje, ka qenë reforma administratës një, edhe mungesa e profesionalizmit në administratë, edhe tjetra ka qenë cënueshmëria e gjyqësorit, për ndërhyrjeve politike. Çto dyja kanë qenë shtyllat e kritikës të raportit të progresit edhe urgjenca që e ka Kosova. Tash, në shërbimin civil, me të vërtet, të gjitha ata që edhe këshilli që e ka pas njërën për përgjegjësive qendrore në këto emrime dhe të gjithë kemi pas vërejtje, edhe në mënyrën që shkanë shku punë. Po tash, parlamenti i ka institucionet e veta, trupat e vetë, edhe duhet në mënyrë sa më profesionale mi u qasë tematikave, në mënyrë që me kuptu përgjegjësinë që e kemi ligjin me shqyrtu ma në holësi dhe ma thellësisht, ma profesionalisht, kushtetutën po ashtu, edhe veprimet që i ndërmarin mos me ndodhë më në këtë njërë, me qenë se... Njëfë ca po më lenë për shtypjen, si kur vendimi gjykatës kushtetuese do të zbatohet në këtë moment, por në fakt ju do të vazhdani edhe më tutje procesin e shkarkimit të këtyre njerëzve të cilit i keni shkarku në qërshorë, në qëfësa unë jam të kuptu mirë këtë farë punë se si jeni të ispigu. Por nuk do të bëni gabimin që do t'i shkarkoni të gjithë kolektivisht, po do t'i shkarkoni një nga një ashtu si që thatë në fillim. Jo, unë mendoj që vendimi i sot shumë i gjykatës kushtetuse, i thash i ka pas dy dimenzione. Për atë dimenzionin e par mund të flasim, do më dhëmë për profesionalizmin e këtyre njerëzve që kanë qenë aktualisht në këshill. Unë mund të mos pajtohë me punën e tyre. Por siguresa që ka vendos vendimi i gjykatës kushtetuse, në karakterin kushtetus, në themelim të këti këshili, edhe në paprekshmërin e ti, nga ona e legislativit, sa i përket kualitetit të punës të tyre, unë mënoj që më nuk kemi qka me prek aty, sepse ma mërmenja që vendimi gjykatës kushtetuse dhe të zbatohet, pra a i nga ka tregu neve ma shumë për horizontin e kompetencave, që i ka parlamentin në relacion me këtë institucion shumë të rëndësishëm të shërbimit. Ka qenë vendimit që keni marrë në qërshorë, ka qenë vendim, po thoni, për të zbatu reformat për ty në sistem. Jo, po thonë që kjo mund të ketë qenë motivacioni. Motivacioni i deputetit pse shtyhet me votu një vendim të tillë. Domethënë, dhe nuk ka pas të bëjë absolutisht me asnjë gjë që ka që është e politike mbrapa saj. Jo, nuk ma marrë mendja, nuk ka qenë kjo që tash, si me thonë, koalicioni qeverisës i ka në mendje disa njerëz vetë për mi zavendësu me këta të cilët janë. Ka qenë më shumë, kur i shtyrë, për shumë, sidomos në këtë aspekt që po flasim ne të shërbimit civil, i shtyrë prej gjendjes e cila më bisundon aty, edhe i shtyrë prej nevojës për me pas reforma dhe për me bodi që ka për me ndryshu diqka, në drejtim të mirë, del që ke prek me një fush e cila nuk është e kuvendit të Republikës Kosovës. Edhe këto ta tregon gjykata kushtetuse, me qenë se palët kanë kontest sa i përket interpretimit edhe argumenteve nëse duhet parlamenti dhe ju a këni shkarkoja ta apo ju. Rezerva këtë kur pëthoni se ju nuk këni votuar në asnjërin për këtyre raste. Po, ka një herë, kur i kam dilemat e mija, nuk vëtoj, është e vërtet. Por, duhet të kryojmë në kuvend një farë loj praktike dhe kulturë, unë mendoj, që përbisedojmë... Do t'i dilte edhe tjerve, si kur ta ndjektin shambullin tuaj në atë vëtim. Nuk përja lejoj vetës me thonë këtë po... Nuk keni vëtuar se i keni pasur dilemat që po i që prënje dhe tash, që u vërtetuan nga gjykata kushtetuese, në faktë. 4 ose 5 herë në kuvendin e Kosovës nuk kam votuar, për shambull kër i kom pas dilemat e mija, mirë po, tash me të vërtet edhe jo se cili deputet, ju do të keni parasysh këtë,
jashtë atyre që janë në komisionin për katës, i cili e shqyrton me shumë profesionalizëm çështjen të cilën e sjell në kuvend, jo të gjithë deputetët, e duke më përfshirë edhe mua, mund t'i lexoj ligjet aq thellë, për se cilin rast mund të ulem ta studioj as... Votojnë deputetët pa i lexuar ligjet? Jo, nuk thash që votojnë pa i lexuar ligjet, por në mos të madhe, për çështjet cilat janë profesionalisht shumë specifike, ata në mos të madhe ju nënshtrojnë edhe interpretimit kolegëve tyre nga komisioni. Komisioni e ka pasë në trajtim, aty janë zyrtarët ligjorë, të cilët e interpretojnë horizontin a kemi të drejtë kompetencave a jo, vije deri te një konstatim që kemi të drejtë, komisioni e sjell vendimin në kuvend, me rekomandimin që komisioni për rekomandon miratimin e këti vendimi, dhe deputetet ta zëm përveç atyre 11, për shambull që janë aty, për shambull 90-80 për tyre e dëgjojnë pak edhe që pëtët komisioni, sidomos këta që janë të mazhorancës. Dhe ta keni parasysh edhe këta. Dhe që Lëvizja vetë vendose duke pas këtë fuqi kaq të madhe që e kanë kuvendin e Kosovës, dhe duke pas ardhë, duke pas fitu këtë fuqi me premtime shumë të forta, mendoj që në disa raste është rëmby nga këto premtime, nga përmbusha këtyre premtimeve, ndoshta edhe nga dëshira krejtë sinqert për ndryshime, dhe ka bërë shkelje të kësaj natyre, si që është kjo që është konstatutash nga gjykata kushtetuse, apo ajo për cilën në Kosovë nuk ka guxu kush gati se me full, që ka qenë shkarkimi bordit RTK-s, për shembull, që ka qenë shkelje e jashtëzakonshme, dhe ka pas, se mas pari ka qenë shkelje, se inicimin e bën vetë bordi për shkarkim të antarëve, nuk e bën kuvendi. Kuvendi i shkarkon me shumicën e thjesht, por nuk e inicion shkarkimin, dhe edhe vetë deputetet e kuvendit Kosovës kanë pas atë shumë dilema ditë, sa që mrena të njëjtës ditë të votimit kanë ndryshu procedurat, njerë kanë deshmi votu anë blok të gjithë, pas taj kanë votu një ka një, votat kanë dalë të njëjta, dhe ka qenë këtë ashiqarë që jo të gjithë antarët e bordit RTK-s kanë qenë fajtorë, le themi, barabarsisht, për me marë votat e njëta për të shkarku. Pra ndaj, ndoshta nga dëshira e madhe për të batë diçka, kanë njerë në shkelë procedurat. Dhe ma që ditë shpjantash këtu është që, po e lexoj tash edhe, e pashtë dhe maherët, po e lexoj tash edhe reagimin e Zotit Tahiri, unë nuk e shoh krejt këto tendencë të vetëvendosjes për me i kap këto vene. Ma shumë e shoh si një nguti për të banë një ndryshim të caktum, qofta i ndryshim ka njerë edhe i dëmshëm. Tash, ajo që ka ndodhë për shembul me bordin e RTK-s, ku është karku bordi, janë zjedhë antarë të ri, në fakt antarë të ri janë kogja profesionist, kogja serios, nuk janë të ndërlidhu në asë një mënyrë, asë me Lëvizjen vetëvendose, me asë një parti tjetër. Dhe me thonë, vetëm është ba një shkelje, nuk ka ndryshu kush e disë qka, ndoshta në cilësi mua dhe mund të ketë ndryshu, por jo në kuptim të atyne lidhjeve politike. Pra ndaj po mendoj që Lëvizja vetëvendose kohë pas kohë por rëmbehet, dhe në fakt deshta dhe me pytë kryetarin e kuvendit, a i kanë grupet parlamentare, shërbimet e veta, themi të ekspertve ligjor, që merren me interpretimin e kur kanë drejt, kur s'kanë drejt, me ndërhyjnë në mënyrë që me i orientu pastaj deputetët të cilët, jo pa tjetër, janë jurist, që të votojnë nëse jo për ne çështje të caktuara. Shumë çështje me vend që e keni ngritur. Unë mendoj që Kuvendi i Republikës Kosovës krahasuar edhe me vendet e rajonit, letë mos flasim më nëse shkojmë pak ma larg, është kuvendi, unë konsideroj, me resurset më të dobta krahasuar me të tjerat në kuptimin profesional të fjalës. Pra, ne nuk është që nuk kemi aty një administrat e cila merret me punët elementare që janë bazike për funksionalizimin e kuvendit të Republikës Kosovës. Por në kuptimin e mbështetjes të deputetve dhe të grupeve parlamentare, unë mendoj që kuvendi Kosovës ka çaluar gjithmonë. Përgjithësi e kujt është që të ketë mbështetje për grupet parlamentare dhe deputetët? Përgjithësi si the? Përgjithësi e kujt, kush duhet ti mbështes deputetën në këtë rast? Unë mendoj që
deputetët edhe grupet parlamentare, është mirë që të mobilizojnë resurset e tyre, por unë mendoj që shtetet serioze kalojnë në fazën kur ekspertët e fushave të ndryshme, që janë edhe konform komisioneve të cilat trajtojnë tematika të veçanta, për cilat janë krijuar ato komisione. Vetëm nëse hyjmë këtë debat, zoti Kunjufca, atëherë çdo kritikë që i bëhet deputetëve ose një partije të caktuar ose sidomos partive në pushtet, ja, atëherë nuk jam ketë arsye adriatik deputetët. Amnestim. Ja, unë kërkoj për deputetëve shumë angazhim me profesionalizëm. Këtë mund ta thonë edhe për 20 vjet të fundit deputetët që kanë qenë në Kuvendin e Kosovës, që kanë qenë marrëzhëranca të pushteteve. Jo, po ti nuk mundesh me thonë opozit. Ti nuk mundesh me thonë për parlamentin për Sloven që i ka deputetët e papërgatitur. Po në anën tjetër, kur hen aty e kuptan që për një deputet punojnë dikun rreth 3 ekspert. Po, veç thën këtë nga pozita pushtetit. Tash për shembull, duke thënë ne s'kemi ekspertizë të duhur, atë as të tjerët s'kan pasur. Kështu që jeni në terren të barabartë duke luajtur. Jo, nuk po amnistoj asnjë deputet. Unë mendoj që deputetët duhet të ngriten më shumë vet. Edhe duhet të punojnë edhe nuk duhet të jenë të varur prej vet ekspertëve. Edhe kur i përpiloni listat për deputet, për kandidat duhet të jeni më kujdesshëm. Nëse i e deputet, për zotin një farë eksperti du të me qenë edhe vetë. Ka deputet për ndryshe, televizijës kë... vetëvendosje që u bën sa muaj këti kuvendi, 8 muaj, si është në dëgjuar as njerë zëri në kuvendin e Kosovës, gati gjysmës. Janë shumë. Gati gjysmës. Unë menoj që, jo, tash grupi parlamentari vetëvendosjes, unë konsideroj që ka qenë kërë gjakti. Si u vjerani se e në shumë, nështë ta për që ta. Nuk është bash puna ma e mirë me qenë fort shumë. Zoti Krasnis. Saj përket të aftësis ose mungesës e njohurive për me marë vendim, në këtë rast përshie që nuk është bërë shumë përpjekje. Nuk besoj që duhet shumë ekspertizë për ta ditur që nuk mund është me shkarku kolektivisht antartë për vendimet e cilat i kanë marë. Dhe edhe si logik, mendoj që është e gabushme edhe dëmshme që për mënyrë kolektive të vendimarës të sharkohen thotë në mënyrë kolektive të gjithantarë, shkak se këtu ka të bëjë me vendimarën, thotë një prej arsyeve pse janë sharkuar është për mënyrën se si kanë votuar ose si kanë marrë vendime këta antarë, dhe gjykata pikërisht këtu ka thonë që ata kanë imunitet dhe nuk mund të sharkohen për shkak se si marrin vendime. Dhe sot do thotë gjykata ka konstatuar që kuvendi ka cënuar pavarësinë e një institucionit të pavarur kushtetues. Do të një institucion të cilin kushtetuta e ka paraparë që të themelohet, edhe kjo, nëse veç pak, do të kishte konsultime pak ma gjëra të komisionit për administratë publike që ka rekomanduar shkarkimin kuvendit, e do duhet të ishte një komision që ka pak ma shumë njohuri për administratën publike se sa deputet e tjerë, atër kjo të regon të që ka pasur të një nëzitim për ta marrë këtë vendim pa e analizuar me tej, dhe këtu po pres do të që t'i shkani kësaj pune deri në fund, thotë nëse keni pasur prova që ata persona nuk e meritojnë të jenë në këto pozita, të deponohen individualisht dëshmit, qofë publikisht, qofë në gjykat, që për me dëvërtet dhe të bëta ndryshim në këtë këshill, të cilin një e konsiderat nevojshëm, e besoj që edhe shumë raporte që i përmendit, paraqesin shumë probleme në shërbimin civil. Tek përkraja deputetve është në rritje, deputetet akoma nuk i shfrytëzojnë të gjitha resurset që i kanë dispozicion, ka një buxhet për përkraje të komisionu me ekspertizë të jashtëm, të cilën mund të kontraktojnë dhe janë të pak të ato komisione që shfrytëzojnë këtë buxhet. Është fondi që ndohet për subjekte politike, 10% parashet që të shkojnë për në mbështetit grupe parlamentare, nuk shkan asnjëherë prej subjekte politike që ti mbështes deputet e vetë. Janë shtuar kapacitetet edhe me staf përkras për kryetarët e komisionëve parlamentare. Nuk është që ka munges të theksuar sa për të marrë një ose për të përligjur, ose për të ashtetuar një vendim të tilë. Është edhe tjetra përveç kësaj tendencë e mi shkarru krejta këta antarë, qeveria ka njësë edhe ligjin për inspektim administrativ, është një inspekcioni cili do të parashijet për inspektim të administratës publike, e që pashtu konsideraj që është i dëmshëm, përshkak se këj institucion do t'ju hyjë personave në pun të administratës publike, në zyre t'ja kontrolloj kompjuterin, dokumentet, t'i gjobist, marë masa disiplinore, t'i fotografoj individualisht dhe të propozoj shkarkimin që bëtë manej prej ministrit, edhe kjo mendoj nuk kom pa praktika tila dika tjetër, dhe është një tendencë pashtu e rezikshme për të sankcionuar persona brenda shërbimit civil,
pa duke lecu do thot këto procedura. Jo pse s'ka nevojë që shërbimi civil të reformohet, jo pse s'ka punësime nepotiste nuk ka pas, asë që nuk po ka asë për kësaj qeverie, të i shojmë të shpeshta rastet në përmedia ku ka punësime në bazat linja partijake në shërbimin civil, s'po flasë për emrimet politike, e për cilat keni akuzuar shumë edhe qeverit e kaluara, për të po vazhdojnë këj trend edhe prej kësaj qeverie. Do të komentoni? Nëse keni parë projekt ligjën, është në konsultim publik, prej qeverisë ka përfundua fati, pritët të vijen. Ashtë sa i përket po kontrolit të edhe kufizimeve që i kanë institucionet në raport me njëra tjetërën, unë jam gjithmonë që kontrolit jetë samo demokratik. Dhe më dhonë, kontroli institucionetve gjithmonë duhet të bëtë për një instance, logaridhenja gjithmonë duhet të performohet, por duhet jetë gjithmonë e karakterit demokratik. Dhe më dhonë, duhet më u kujdes gjithmonë kur të zhvillani këto procese me pas karakter demokratik kontroli. Ju me qenë, dhe më dhonë, kontroli cili e cenën të kontroluarin prej një dimenzionit të ndërhyrjes politike. Pra, që kjo është sfidë, le të themi, e shtetë ndërtimit. Sfidë cila, në për cilën unë menaj që nuk ka shpëtu asë një shtetë, pa ka përcy. Mirë po, menaj që sa zgjatë kjo, ka shtetet të cilat kur nuk e kam përfundu, edhe ka shtetet të cilat e kam përfundu para 100 vjetëve, para 50 vjetëve. E tash Kosova me të vërtet është në qëtë fazë, më në fazën kur duhet të bëjmë me të vërtet një hapë kvalitativ në kuptimin e ndërtimit mekanizma, po që janë demokratik. Tash nëse është ashtu, si që pëthetë Zoti Krasniqi, edhe nëse edhe unë nuk jam për ato verzione, do më thonë, cilat janë agresive të kontrolit edhe të cilat nuk janë të balancuara, një pale, ja japin, një farë qasje paternaliste, edhe nashtë e ka dhe dimenzionet friksimit aty nëse dyshani, dhe më nuk jam, unë jam gjithmonë për një qasje fort demokratike të mekanizmave ndërtimit të tyre. Dhe kur jemi të kjo çështja e ligjit e kushtetutës, kushtetueshmërisë, duhet ju pyes sërish, ka pasur një insistim nga shtetet e Kuintit që qeveria e Kosovës ta zbatoj vendimin për manastirin e Deçanit. Ka një heshtje, nëse mund t'i themi, nga ana e qeverisë, kurse kjo nuk është hera parë që po kërkohet me ngulm nga shtetet e Kuintit të ndërmerren hapa konkret në këtë drejtim. Si e vlerësoni? Po, kjo është qeveria e tretë e cila nuk mund të zbatoj atë vendim. Nuk mund? Dhe, kur them nuk mund, pe them në kuptimin e dëshirores, dhe më dhënë të vetë qeveris, dhe më nuk dëshiron me implementu këtë vendim, dhe unë po mundohem të jap një interpretim të cilit i përkasa dhe vetë. Pra, kjo çështje, mendoj që, dhe kjo është pjesë e problemit ma ndje, që apo du me shpjegu, problemit që ndrën në faktin se në bashkësia ndërkombëtare, faktorët e rëndësishëm ndërkombëtar, edhe institucionet edhe përfaqësuesit më të lartë vendor, kanë një shpërputhje shumë të madhe në pikë vështrim të kësaj problematike. Pra, për faktorët më të rëndësishëm ndërkombëtar, duke filluar prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra partneri më i rëndësishëm ndërkombëtar i Kosovës, e kanë qasjen që me shiku problematiken nga cënushmëria edhe kredibiliteti i institucioneve nëse shteti nuk i zbatën vendimet e institucioneve të veta ma të rëndësishme. Pra kjo në teorinë e shtetit... Kosovës është kushtetuta, gjykata kushtetuese në këtë. Kjo në teorinë formale të shtetit, mundët mu qujtë një shtetë me defekte. Shtetë cili nuk po funksionan në mënyrë demokratike, sepse i ka të zgjedhura trupat e vetë po morin vendime, dhe pastaj nuk po përcjellen ato derin konsekuencën e fundit kushtetuese institucionale. Dhe për këtë është edhe presion. Që kjo është pikë vështrimi i ndërkombëtarve, dhe me sa kom biseduan, kanë qenë shpeshën zyren time, dhe gjithmonë i shpjegoj dhe i trajtojmë këtë problematika. Por,
Unë mendoj që jo vetëm si koncepti qeverisë Kurti, edhe i përfaqësuesve tjerë institucional të Kosovës, po ma mërmenja edhe i qeverisë Haradinaj, po edhe i qeverisë Abdullahotit, unë mendoj që e karakterizon një emrusi njëjtë në këtë aspekt. Cili është emrusi njëjtë? Emrusi njëjtë është vështirësia për me marrë një vendim me zbatu një përfundim të gjykatës kushtetuese për të cilin edhe vet je intimisht fort i bindur që ka qenë huqje dhe gabim. Dhe nuk është as i pari, as i fundit për cilin intimisht mund t'jesh i bindur se është hyqje, huqje apo gabim, qof nga gjykata kushtetuese, qof nga gjykata të tjera të rregullta në sistemin juridik. Por, tash, ata që ju përkasin shteteve të pjekura, që kanë traditë qindra vjeqare, atyre ju duket e papranueshme dhe fort e gabueshme. Pse? Se bazamenti edhe seriozitet i shtetit, kredibiliteti i shtetit, është kur funksion institucionet se cili e kryjnë punën e vetë, se cili brenda kompetencave, edhe përmbyllet... A duhet si pasjush... Neve e përfaqësuesve institucional... Të zbatohet ose jo, tash? Unë them që ai nuk duhet zbatohet. Nuk duhet zbatohet. Pse? Sepse unë kom hy dhe kom studiu kuadrin ligjor, jo të gjykatës kushtetuese, po kuadrin ligjor të pronsis edhe vendimit politik kur është marrë e në bazë cilit ka marrë vendim gjykata kushtetuese. Aja, pjesa e parë, pro, dimenzioni i parë për mua është skandalës. Është një vendim i vitit 1997 i Slobodan Milošević. Po flisni nga cilësia e kuvendit të Republikës, kryetarit të kuvendit të Republikës së Kosovës, dhe po thoni nuk duhet qeveria ose edhe institucioni komuna në këtë rast, ta zbatoj një akt gjykim të plotfuqishëm të gjykatës kushtetuese. Po tash për me mendu që është arsyshme, unë dhëtë me qenë i bindur. Tash për me qenë i bindur, unë e kom trajtu landën vetë. Po pse egzistën gjukata kushtetuese, pse janë aty nën të jurist, gjukatën së vendosin, kur kryetari kuvendit duhet t'i studiaj vetë në këtë rast, taj tjetë. Unë mendoj që ata janë aty për me mbrojt kushtetuçmërinë e Kosovës, dhe unë po mendoj që në qëtë rast nuk është mbrojt. Pse nuk është mbrojt? Ju e një të thirur për të folje për kuvendin e Kosovës. Se unë mendoj që gjyqtart e ka trajtu rastin të rësisht të zhveshur nga dimenzioni i vetë politiko-historik. Pra, ata që ka kanë morë vendim, është duke e reduktu problemin në një qështje administrativo-kadastrale. Administrativo-kadastrale. Qështje të parcelave, të morën në kohën e ish Jugoslavis, asoj Serbije të Miloševiqës. As po bën një precedent që se cili interpretim, pra, ose akt gjykim, vendim, opinion, i gjykatës kushtetuese, ose i gjykatave tjera, ti nënshtrohet pasta interpretimeve individuale të qytetarëve të Republikës. Do të për këshillin për shërbimin civil, thash unë në regullë, do të nënshtrohet me adot, se unë po mendoj këtë që e kam rrë kushtetut shmërin. Nuk besoj. Mirë po, unë për këtë rast për rezervohëm, do më dhe unë ma jep të drejtën më rezervohëm. Unë mendoj që kjo rast është sikur rasti kër në gjyka dënohet një njeri i pafajshëm. Dhe kush e dina është i pafajshëm? E, tash, unë këftën. Kush e konstatuar me përcaktun të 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 Unë më lejonit që, unë mendoj që për këtë arsyja sa Abdullahotis unë e ka morë vendimin. Sa i brenda e ka formacionin e vetë që është i ndërtumë si personalitet politik i rritun qëtë vend, i lindun qëtë vend, i cili i një njërë elementare nëse e një historin. Këto shtetet përthojnë se mos zbatimi i këti vendimit gjykatës dhe të tjerave, minon përkushtimin e qeverisë së Kosovës në sundimin e ligjit dhe respektin e pavarësisë së gjyqësorit.
Po dhe, po, që dimenzioni i tyre është mirë po, mirë po, nëse futesh edhe bisedën ma thell me faktor ndërkombëtare me përfaqësues, qysh për shembull ka qenë çësia ime, kur i shtroni krejt, do më në prej gjitha aspektet. Kjo është pjera parë, që i kanë dëgjuar argumentet e juaja dhe sërish me 30 nëntore kanë bërë thirrjen tjetër. Po, unë mendoj që prapë do të bëjnë thirrje. Por problemi është që, unë mendoj se, mas pari, kjo çështja e këti vendimit të gjykatës kushtetuese, ne kemi vetëm një rrugë. Vetëm një rrugë. Jo, në këtë rast nuk menej që zbatimi. Nuk menej zbatën. Kush për shaj pare, nuk menej zbatimi, po e shtyjmë problemin. Jo, zëti kërëtuar, unë përmenoj që edhe... Njeve nga ka mungu më falë. Edhe qëndrimi që ju po e shperni, edhe qëndrimi që e kanë shfaqë dy qeverit e tjera që ju i përmenet, e kanë ma shumë halin e kanë me qështjen se sot do të penalizohen nga zbatimi i një vendimit të tjil, dhe unë mendoj që qështja është pak ma thirë se sa kaqë. Për besë nuk ka lidhje me elektorat. Nuk ka lidhje me elektorat. Të vazhdoj argumentin dhe në fund. Ju e thatë një qështje e cila juve... Jo, jo nëzirë, sepse nuk është puna nëzirë, nuk është puna e populizmit. Ju vetë e cilësu si një vendim administrativo kadastral. Kjo është ma mirë që është i tilë. Se sa me qenë vendim politik? Me qenë vendim politik është me qenë i dëmshëm. Vendimit administrativo kadastrale nuk janë të dëmshme. Dhe tjetra, nëse kontestohet në këtë fazë një vendimi gjykatës kushtetuese për manastirën e Deçanit, apo e hapim në rrugën me u kontestu vendimi gjykatës kushtetuese që i kontestën 23 apo 4 pika të marveshës për asociacionin tash. Pra, mund të kjo presion të vi pikrish për të nëzitur këtë që po thënë ju dhe pastaj për futëm e diskutim asociacionin. Ja, unë mendoj që për asociacionin, mendoj fort që gjykata kushtetuese e ka mbrojt kushtetutën, është e njëta gjykatë. Kjo është, zoti Konjuvca, ju po shkoni si kur me shku në restoran, me marë menun edhe me thanajt po zgjedhim tash cilat përdojnë a mi marë dhe cilat s'përdojnë a mi marë. Kushtetusja, gjykata kushtetuse, merë vendime mbi bazën e kushtetutës dhe të frymës kushtetutës, unë besaj. Në të parën po thani që gjykata nuk e ka mbrojt kushtetutën, kurse në rastin asociacionit po thani që gjykata ka mbrojt kushtetutën. Kosovës, e mbrona për se mbronë kushtetutën e Kosovës? Jo, unë po mendoj kështu, që me qatë sa një dhe historim politike të shteteve tjera, asë një shtetë nuk është ndërtu, edhe nuk e ka arrit pjekurin e demokracisë, të menu në mënyrë kaq formale sa po mendoni jo. Jo, neve nuk na interesën, institucioni a priori gjithmonë e ka mirë. Une me sa e di historim politike të shteteve, ka shku prej papjekurisë dhe vrashtësisë, ka maturiteti edhe ka profesionalizmi të i përmirësu institucionet. Po, vetëm jo duke mësu zbatuar, institucionet ka njëherë... Duke insistuar pastaj që të përmirësohen. Jo, institucionet ka njëherë edhe gabojnë. A dhe në dhe ka njëherë edhe gabojnë. Unë mënej që Parlamenti Kosovës ka gabojnë mënyrë kardinale kër e ka votu marveshën me Serbinë vitin 2013. Mënej që ashtu. Tash ju thoni, du të më zbatu a i vendim, unë mënej që nuk du të më zbatu. Tash, kjo e bën historinë politike të një shteti, që tu më spajtimet që i kemi na. Nuk e bën historinë politike të një shteti, vetëm kështu zbatimi shablon anë blok, se kjo nuk qënë kërkun mënej kjo doktrinë. Kjo doktrinë, asë i shëqëri nuk e ka aplikun bërë. Në menu restorani atër. A bëdhen, gjithmonë shtetet e vrejnë hynë me një praktik të zbatimit edhe të interpretimit gjërave, gjatë rukëtimit e shuhin ku kanë qenë gabimet, edhe unë po du mi po gabimet. Unë po menoj që vendimi për 24 hektarë në vitin 97 për mjadhon manastirit të Deçanit, kur Kosova ka qenë në kupim klasik nën Miloševićin, nuk është vendim kadastral edhe administrativ, është puro politik dhe gjitha vendimit diskriminuse të Miloševićit, në Kosovë ndalohen me legjë, me kornizën tonë legislative. Të këtë diskutimi është me këtë qasje, apo him ne në anarki, apo po e bëjmë një gabim të i cili mund të përmirësohet në esër më një vendim tjetër. Për kundra zë, unë përmënaj përmërojmë shtetin. Nga gjykata kushtetuese.
Në këtë rast? Nga gabimet. Oke, okay, dhe si mbrohet, atër më thoni si do të mbroni shtetin në këtë rast, zoti Kunjufca. Si mbrohet shteti për gjykatës kushtetuse në rastin e manastirit në Deçan, për shambull? Nuk po flas për, dëgjam, tash nuk po du me hynë ato sa unë e sho të mirë ose të keqë vendimin. Nuk po hymë në të mirën edhe të keqën asaj, po hymë në ato që flasim në seriozitetin e shtetit dhe në shtetëbërjen e po themit Kosovës këtë rast. Po dhe, po kjo është një pikëvështrim fort formal, po, për menimin tim. Atër si do të ambrojmë Kosovën prej vendimit gjukatës kushtetuse? Unë nuk mërej që institucionet e shtetit do të mushiku për një doktrine shumë formale. Do më thonë, kjo është një farë formalizmi absolut. Unë jam për formalizm. Pra, shteti është kogjo formalizm. Or, procedurat janë kogjo formaliste, procedurat. Ti du të me kalu në për një procedur. Edhe nëse është e gjatë, edhe nëse i ka 100 hapa, nuk më shme thonë për bëj 70 hapa. 100 du të mi bu. Mirë po, në kuptimin e shtetë formimit, nuk janë për me qenë kaq formalist. Apo kupton, janë për me qenë pak ma... Zoti Konjuf, se unë po ju kuptoj drejt, po ju kuptoj drejt në këtë pikë. Për shembull, ju po doni me thonë që mos kish pas kundërshtim të sistemit që aty në rregullave s'kish ndodhur as revolucioni burgjez francez. Apo, do të thonë, kanë qenë do rregulla caktuar për situatat revolucionore. Jo, mirë. Jo, e kam edhe për ato normale të rregull. Zhvillimit të gjitha situatat, unë e mora në situatë ekstreme. Po te e mora ekstreme. Qartë, e mora ekstremen. Por unë po do të thonë, a ja vlen që për një situatë të tillë që është krejtësisht katastrofale administrative me rreziku kaq shumë sa Kosova më nënshtruan në presioni dhe me ngrit në çështje një diçka që është 24 hektarë. Edhe me kriju precedente që në mënyrë selektive të zbatohen vendimet e gjykatës. Jo, po të kallëzoj diçka unë ty. Po të kallëzoj diçka unë ty. Ky është precedent për mas paku 10 raste tjera. Të cilat janë në rasti i parë fillon me universitetin ku jep një mësim ju. Edhe me kampusin e universitetit ku për cilën tem ma sakt, jam shumë i dëshpruar që pala e cila o dash me mbrojt interesin ton, nuk ka qenë aktive dhe nuk ka shfaqë në gjykatë për me mbrojt këtë interes. E njëta ka ndodhe në Deçan, ku komuna e Deçanit nuk ka dërzu komente në gjykatën kushtetuse, kërë më pytë për këtë qështë. Edhe kjo është e kritikushme, por unë ty po të tregoj qëfar konsekuenca kjo mundet me pasë për shtetin e Kosovës. Kështu që duke i pasë parasysh këto pasoja, unë nuk i përkas asoj doktrinës absolutisht formaliste, që një vendim duhet të zbatohet, nëse ti thellësisht, për shkaqe historike, kombëtare, të okupacionit, është një vendim i cili edhe me kornizën ligjore që besa dhe tu në mikut, i cili i mënjanën akte diskriminuese që kanë qenë të kohës edhe të Jugoslavisë edhe të Miloševiqit, unë nuk moj me marrë me mend që është gjykata jonë kushtetuse e ka marrë një vendim të tillë. Mirë, dalim edhe... Vetëm një, më falë. Shkurtimisht se i kemi edhe shkakan, vetëm një pjesë. Ka bëjë gjykata jonë kushtetuse? Gjykata jonë kushtetuse ka thonë, Jugoslavia e Miloševiqit e 1997 ka qenë shtetë legale, apo? E ka njoftë, ka qenë, e pranishme rendin ndërkomtarë dhe nuk e bë. A i shtetë i ka bëjë do rregullimet të aspektit administrativo-kadastral. Ato jenë të ligjshme, legale. Edhe ja ka dhonë do bjeshk Deçanit, ja ka dhonë manastirit. Kjo për neve është okej. E për Zotin nuk është okej. Atërë, ama thoni... Unë mendoj që nuk mund është me gjyku këtë ras në aspektin e ftoft kështu legale juridiko administrativo kadastral. Dë vitit 1997. Atërë, ama thoni vesh një të tjetër. Edhe miku juaj indhërum, Zotin Ramush Haradinaj, pikërish për këtë arsuje nuk ka mujtë me zbatu vendimin. Se edhe aji për këtë qësaj, që nuk... Po levizim në qështje tjera do të... Kemi mikë të njëjtin person, po do të them edhe një diçka tjetër. Për këtë qështje? Du që t'ju legjoj një pjesë të vendimit gjykatës kushtetuse, ma thoni në qoftë se do të bëhet si pas kësaj. Ka të bëjmë asociacionin e komunave me shumit sërbe. Pra, gjykata vendos të konstatoj që asociacioni bashkia komunave me shumit sërbe do të themelohet si që është para parë me marveshën e partë, ratifikuar nga Kuvendi Republikës Kosovës dhe shpallur nga Presidentja Republikës Kosovës. Kështë
pika 2 e vendimit. Tane, shkojnë çështje tjera që kanë të bëjnë me atakimin e pjesës ku ka të bëjnë me statutin e asociacionit. Do të, me qënë se thatë që vendimi për asociacionin është i mirë, do të zbatojmë dheri në fond? Kushta, ashtu si që parashe. Kushta vendimi për asociacionin është i mirë? Vendimi i gjykatës kushtetuese për asociacionin, ju e thatë që është... A, kërë ka ardhzu. Vendimi i gjykatës. Kërë ka shpol, po. Po, po, kjo që është ai vendimi. Tash, po, po, e konë qërë. Po, të implementohet. Tash, të kuptoha sakt. Kjo i ka, pra, dy foza. Foza e parë është e marveshja e pare parimeve, me 19 prill 2013, e miratume me 80 vota në kuvend Kosovës, e cila për mendimin tim, i ka dy defektet mdhaja. I pari aspekt është për mua si e ka formën e marveshjes ndërkombëtare. Ty nuk mund është mi thoni marveshje ndërkombëtare, veç pëse vendimi e ka dimenzionin e vetë formal të 80 votave në Parlament Kosovës. Marveshja ndërkombëtare lidhët me s'dy palve. Edhe për marveshjet ndërkombëtare, ka konvent ndërkombëtare, që shbuhen marveshjet ndërkombëtare, edhe cilën form, ato juridike ndërkombëtare do të me pas marveshjet ndërkombëtare. Tash, na e kemi votu, të dashtë me thonë me vullnetin e mirë, kinse me vullnetin e mirë, që ne me 80 deputet, du të arri kjo nivelin e 80 deputetve, sepse kjo është marveshje ndërkombëtare me Serbinë, dhe nëse Serbia du të bënte të njëjtën, kjo është pak edhe njohje, apo ju? Se nëse Serbia e qetë një marveshje cilën pelidh me Kosovën, edhe votën me 2/3 në kuvend vetin, ajo nuk është njohje drejt për drejt. Po njohja që besa i ka dhe do aspektet vetat nënkuptushme. E kjo do të ishte njëra për tyre. Mirë po, qka ka ndodhë? Unë e di fort mirë qka ka ndodhë, se kom qenë kuvend Kosovës edhe i kom për cilë. Ka ndodhë që Serbia atë marveshje e konsideron së një farë dakordësie, së një farë zotimi, që e ka bo, kënë se prej kushtetutës të vetë me një provincë të vetën, si pas interpretimit sërbë. Tash, duke qenë që kjo problematik nuk e ka dimenzionin e qartë edhe të lidhshëm të marveshjes ndërkombëtare, edhe si pas konventave, unë mendoj që kërkush, nuk ka të drejt me na bo presion si kur Bashkimi Evropian edhe Zoti Borrell, sidomos, a i shquhet për këtë presion, që Kosova pas ka bo një mkat shumë të malë ndërkombëtar, që nuk pezbatoj ka, qoftë edhe duke ju referuar burimit ku ka nisa jo, ku ka zën fill, Zajednica, që është marveshja vitit 2013. Tash të dalim të 2015-a, që faza e dytë. Nëse mundemi pak më shpejt. Faza e dytë, për me shpjegu këtu në esencë. Tash faza e dytë është në bazë të këtij që vendimit me 80 vota që duhet të krijohet një asociacion, tash janë mbledh palët, edhe Isa Mustafa në emër të Kosovës e kanë nënshkruar një dokument i cili do të ishte më shumë qysh këtë kornizën që është skeleti, me mbush me material, me mbush me mish, edhe mi adhon formë. Edhe aty ka pas shumë hëllësi për cilat ata kam folë. E tash kje 2015-ës ka dalë në gjykatë kushtetuse. E gjykata kushtetuse, në qatë përpjekjen që me mush kornizën me material, 23 vrejtje i ka gjetë që e në shpërputhje me kushtetutën. Dhe po thotë që duhet zbatuar pastaj, në këtë gjyrë, të që e thurë, gjykata kushtetuse. Ja, e gjykata kushtetuse, ja, unë e lexoj ndryshe. Gjykata kushtetuse thotë, tash, në bazë të asaj të 2013-ës, duhet bëhet një asociacion. Po këj 2015-ës, ku ju jeni ullë dhe më morë vesh për mbajtjen e saj, ka pas shkelje të mëdha. Ajo ka të bëj me statutin të cilin kanë pas me hartu, statutin e asociacionit, 4 përfaqësues sërbë, në kuadrë të grupit
i cili ka qenë i para pom në vitin 2016. Nuk është taku asnjëherë. Në vitin 2018, të njëjtit grup i është bashkangjit edhe një grup tjetër i krijuar si grup menaxhues, i cili ka pas për me kontrollu komplet punën e statutit. Statuti ka pas me shku në me u hartu prej qeverisë, me shku në gjykatë kushtetuese dhe me u kthy qeverisë dhe me fillu punën asociacioni. Kjo është forma se si ka pas mu zhvillu. Por pa vendim të qeverisë për hartimin e statutit të asociacionit, nuk mund bëhet asnjë gjë. Nuk mund bëhet. Po, jo. Prandaj, këtu po flasim, asociacioni, si pas marveshës 2015, zoti Konjufca, dhe asaj që është mërime si sa Mustafës edhe zotit Vucic, është që është bo për statutin e kretë kësaj punë, për parimet themelore. Baza është 2013-a. Dhe gjykata kushtetuese po thotë që do ta bëni në bazë të vitit 2013. E jo po, të 2015. Jo, nëse më ndëgjohem pjesën e portë argumentimit, unë nuk mendoj që kemi obligime shumë të mëdha për me bë ato. Po, a edhe 2013-a nuk kupton që në bazë të ligjit Kosovës, se 2013-a thot me ligjit Kosovës. Vetëm shtudi diçka. Në këtë studio ish ministri jashtëm i Kosovës, secili ka udhëheq një kohë gjatë bisedimet, ka thonë që ka një dakordim me partnerët evropian dhe amerikan, po edhe me Serbinë në një farë mënyre, që asnjë marrëveshje nuk është e obligueshme pa marrëveshje të përgjithshme. Prandaj, a është kjo qeveri në këtë linjë, zoti Konjufca? Për besë, mu po më pëlqen që ka the. Jo, e ka thonë zoti Hyseni, nuk... Se... Po, shumë po... Po ka një përputhje me argumentin që deshta me zhvillu, po ka një përputhje që aja që e the, për arsye se shikoni tash në qëfar pozitë jemi ne, edhe krahasoni me qka thamë. Pra, ne jemi tash në pozitë, kur përfaqësu si zyrtari politikës të jashtme, që është njëri prej, dhe më thonë, pe figura më të nalta të bashkimit evropian, aja udhëheq politikën e jashtme, e përfaqësën, dhe më thonë të bëjës, zoti Borrell, në konferencë me kryeministrin tonë, fjallën e pare, thëtë, si në fund të presionit, që ne asë nuk mund të ecim tutje pa e zbatu ju zajednicën. Tash, qka i bjen kjo? Në bazë të asaj që e thash, edhe vrejtjet që gjithmoni kemi shpjegu ne, edhe në atë konceptin politik të vetëvendosjes, por, edhe nga kjo që qasja Serbis, a edhe në cilë është, për asociacionin, për ato që a i keni në nënshkru, ju jeni në bërgjë. Ju jeni në bërgjë, o sikur me qenë në minus. Për me ardhën zero, edhe për me qenë partner kredibil, ti du të me boza ednicën, edhe ata thonë bile me kompetenca ekzekutive, e pas taj, kalojmë edhe i hapim temat, a është e mundshme një marveshje, a e njohim Kosovën, apo jo. E ne po i themi njohja spari, e tash, po, e tash, qasja e këtyre institucionit. Po, asnjoja nuk na duhet me asociacion me kompetenca ekzekutive. Jo, ashtu mos vinë asnjoja, shumë mire ka. Ashtu duhet asnjoja. Shumë mire ka. Dhe përpjekja të... Njoja me sundim të ligjit, me zbatim të ligjit, vinë njoja. Po, jo me krem të strukturat të cilat... Do të levizim në qështje tjera, se u ndalim shumë këtu. Dua të kërkoj nga Rezia videon numër 3, pra deklarimin e zotit Albin Kurti në Kuvend të Kosovës, lidhur me krizën energjetike. Konsumi e shtetit i madh, edhe për shkak të stinës e dimrit, edhe për shkak se mënyra jonë, edhe e punës, edhe e banimit, edhe jetesës, është e organizuar rreth ngrohjes për mes termoelektronave, por që besa edhe për shkak se energjia elektrike është lirë dhe konsumi është i kollajshëm. Tash, kur kërkesa rritet e kapacitetit janë të brishta, sigurisht që gjendja rëndohet, mirë po bashkë me ministrat e linjes dhe me Kekun, me Kostin, me ZRN, po punojmë që ta gjejmë zgjidhjen më të mirë, në mënyrë që edhe të kemi furnizim të qëndrueshëm, por në të njëjtën kohë edhe ta zbusim krizën energjetike në të cilën nuk ndodhemi vetëm ne. U diskutua shumë, zoti Konjufca, kjo deklarata e kryeministrit se energjia elektrike është e lirë dhe konsumi është i kollajshëm. Është e lirë energjia elektrike tani?
po energjia elektrike në Kosovë është e lirë, po nuk kjo është fatmirësi, më në jënë. Do më thonë, nuk do të kuptoni këtë kur farsini diçka e cila është, për shkakun tingëllon në formë të akuzës, apo unë mendoj që energjia ju e dini, do më thonë, me të më herët keni thonë që është shtrajnë. Me çfarë kosto prodhohet energjia elektrike në Kosovë. Edhe furnizusi e ka një komoditet që qytetarve, për shembull, me shit edhe ata me përdore, me pagu ma lirë se sa në disa vendet rajonit, në shumë prej tyre. Tash, kjo është fatmirësi për Kosovën, a e di pse, për shkak të resurseve tona, që i kemi edhe për 1000 vjet e ardhshme. Mirë po, tash, problemi... Do të më herët keni thënë që është shtrajnët energjia elektrike, deri sa s'keni qenë pushtet. Në dëgjo, unë mënaj që dikun konsiderohet që rrëth 300.000 qytetarë të Kosovës janë dëvarëfër, Kosovë. Po tash është lira, pa po është... Jo tash, unë mënaj që sidomos për ata, është shumë shtrejt. Vetëm, po, kërëministri po thotë që është lirë. Po, po tash, si kur me thonë, populli Kosovës i ka një 1.7 milion, më dohet. E tash, me krahasu me shtetet tjera, me krahasu me kostën, me sa prodhohet, unë mënej që është, nëse ekip, për shumë metodën krahasimtare, unë mënej që është kogje e lirë. Nëse e merë për qytetarët e Kosovës, për zotin me konë mendima sociale, edhe me të ardhë me të ardhë rrima 50 euro, me të ardhë rrima 50 euro, është shumë shtrej. Êshtë i kryeministri i qytetarëve të Kosovës, jo kryeministri i Suedis, për qytetarët të Kosovës është fjala. Ata që në mendima sociale, gjithë shka për ta është trejt. Jo, gjithë shka për ta është trejt, edhe unë menoj dhe mund që për një mas të madhe të popullit të Kosovës... Ta shatë duhet liruar apo duhet shtrajnëtuar, se po ashtu është iniciativa që të shtrajnëtohet. Dhe ka kërkes në zërej për shërtim, të poflitet për 7%, të pakten për rritit... Jo, unë menoj që ma shumë ka është duke shku situata ka të bëj me rikëthimin e blok tarifave, që shpëm duket mu, për arsye se ata të cilt, faktikisht, kostën me mujtë me avrit vetëm atyre që nuk e kanë gajle sa shpenzojnë. Pra të cilt nuk e kanë... Që i bjetë duhet të rritë. Nuk e kanë gajle edhe me lonë të natën një nxemje lëshut me një dhomë, që ka nuk kone vërë. Që të rritë të jo të zbritë të qmimi i energjisë elektrike. Ja, me blok tarifë ndryshe, për shamull për ty rritët. Po, për ty rritje. Edhe për ju. Edhe për mu rritje të për ty. Po, jo për atë të varfrin, jo për atë të varfrin. Po, i bjen rritje me zëdhatë. Po, rritje për dikën. Rritje për dikën. Mirë po. Për ata që jenë të posur atë që kanë. Të qojmë në video nëmër 4, qëfar kënë ka thënë Zoti Kurti pak më herët. Unë nuk mund të them sot se sa do t'ullet energjia elektrike, por e di që kontur globali nuk vjen shprejhima, ajo do të na shtrejton të energjinë elektrike dhe ne nuk paguajmë me buxhetin e Kosovës për ata që se paguajnë energjinë elektrike, qofshin veri ose jo. Uljen e çmimit të rrymës në 20 prioritete nëse nuk e deni sa pra. Jo, unë nuk mund ta kuantifikoj sot, por ne du ta synojmë uljen e energjisë elektrike sepse te për shtrejt kur rrim mbi gjithë këtë energji që kemi. Shumë kemi kapacitet. E për shtrejt kishtë të thënë në fushat elektorale, tash po bie se është lirë. Po jo, unë konsideroj që energjia elektrike, nëse kemi një projekt shumë të mirë, edhe në 10 vitet e ardhshme, unë menoj që mundet me qenë ma e lira në Evropë. Unë jam i bindur për këto. Tash, qësh mundesh me arritë këto? Unë konsideroj që pa ndërtimin e kapaciteteve, harroj që mundesh me arritë këto. A janë gypat e gazhilësit një për kapaciteteve? Po, gazi tash... Se dhe këtu është... Unë jam për këtë idejnë, do më në diversifikimit edhe e pranoj që diversifikimi e ndihmon qëndrushmërin e furnizimit edhe dë bënë ma pak të cënushëm. Mirë po, me këtë krizë energetike, kjo kriza energetike, energjisë elektrike, neve po në vjen pej gazit, faktikisht. Baza e saj, shtresa e pare krizës, ka ardhë prej gazit edhe në prapavi krejtë të saj që ndronë në Rusia. Kryeministri sot ka thënë që do të bëjtë mos rritët. Da të kemi qanu neve bashkë të gazi. Qmimi për të ashojmë sa do të rritët ose jo. Kryeministri sot dhe thaj do të bëjmë mos që të mos rritët qmimi i energjisë elektrike. Jo, jo, ne do të detyruhemi të marim masa si Maqedonia e Veriut e Shqipëria. Këtë e ka gjithë kusht qartë. Por kjo është pavarësisht
a ki vizion edhe projekte, për shkak të vitin 2030, çka do me ka do më majt. Ja, kena vizion edhe projekte ne thot për zgjedhjen e energjisë elektrike, furnizimit, thot nuk është një problem i sodit, Kosova ka vazhdimisht probleme energji. Koncepti vetëm edhe te kriza, thot mfal, thot ka 5-6 muaj që flitet për krizë gjithandej në për Evropë. Dhe ne kemi pas deklarim, thot, hish me lartë se para 2 muajve, me 28 orë, kur ministra Rizvan Olli thot që nuk ka krizë energjetike, kemi burime tonat, dhe vetëm mos ngrohemi me energji, po mos bët panik. Dhe më njerë pas 2 muajve, thot që ka gjendje të jarëzakonshme. Dhe kërkush në rajon Albert nuk e ka ditë kaq sakt edhe kaq shpejt që vjen. Është u flit vazhdimisht. Edi Rama, vetë kryeministri i Shqipërisë, në tetor ka shpallur krizë energjetike dhe ka marrë masa. Pra, sepse ka qendrë centrale. Po, edhe nuk ka kriza energjetike sot, as shajtimet nuk kanë ndodhur sot. Thot, po, veçë në verë, për shkakun në verë, nuk ka qenë koncepti i njëjtë, që kjo krizë energjetike do të marrë që si për masa, ku ti nëse për shembull 300 megawatt kemi importu, çmimet do të jenë që si lloj. Nuk e ke ditë. Po ne kemi sinjalojmë vet pritet se në mënyrë globale vjen, ti do të më ti detyrohesh më për shtat, ti detyrohesh më për shtat rrethonave. Po vetë. Po nuk mundesh me thonë vetë vendosje po bjen kurthet e diskursit vet, zoti Kujovca. Sepse nuk mundet me qenë energjia e lirë para 2 muajve për shembull e mbas 2 muajve tjerë me udhëka shtrejt. Diçka që në fakt është shtrejt dhe e lirë, e kundërta. Se vetë zoti për shembull ose një deputet e juaja zonja Fitore Pacolli e ka atje një deklaratë, neve nuk na intereson çfarë vështirësit, na paguajmë shërbimin dhe dojmë e paguajmë shërbimin dhe dojmë marr shërbim cilësor. E tash nuk po bëj, tash çën ka ndryshe. Domethënë vetëvendosje është lidh pak po bjen kurthet që i ka qitë vetë si opozit. Është normale opozita me qitë kurtha, po jo pastaj me shkel kurtha cilat i ka qitë vetë. Jo, po për shembull zgjidhje për këtë, për me dal për i kësaj që ty po duket si kundërthënie, është që ajo blok tarifat, të cilat apo i vendosja... Apo i ju, apo po sugjeroni, a ka një pja për të se po flasim për strategi? Po ka qenë një lloj organizimit, edhe të është një koncept i cili ekziston. Për shkakun që të flasim se cili për vete. Po, ka të për mua dhe për ju mund të për mua dhe për ju jo, mund të rritet. Jo, për mua dhe për ju, po çfarë po të kanë zënë në ty? Unë në muajin Korrik Adriatik. Çka nëse ne kemi votuar për zotin që personalisht po bazuar në deklaratën e tij. Në muajin Korrik un pagu fakturën e energjisë elektrike 20 euro. Për mua e korrekt, më i me ta pru që të në studio, më i me ta argumentu, familja ime ka hargjuar 20 euro në mua e korrekt. Ta shodhe në gusht ka mujtë me qenë 26, në qërëshor ka mujtë me qenë 24, 28. Mirë po tash ti, më nëshë me morë me men, tash, nëse një mas, një shtres e madhe, një shtres e konsiderusme e popullësis, është Adriatiku, Glauku, Alberti, Arbri, Profa, tash, nuk adin, edhe na në bazë të ordrave që i kemi, edhe unë përpaguj për shambull fakturë 20 euro, ti tash më nëshme bo pytin, a është energjia elektrike nëse këmë pagu në korrekt 20 euro e lirë? Më nëshme thonë e lirë. Pse? Se në maqë dënin është i qajë mos me përkëthy është 40. Ne po hymë në një debat, tjetër tash është kërë. Ne po flasim kur dikush që i merë vota 50% dhe bëhet kryeministër dhe thot kur vim pushtet, do ta zbres çmimin e energjisë elektrike së është e shtrejnë, kur vjen pushtet, thot, të kundër të është e lirë, dhe është shqyrton që të rritë. Nëse jeta gjora, kam duke kja, jeta gjora. Unë të kësha qenë si jeta gjora, ja kësha bo pyetjen kryeministrit. Si zbritet çmimi e energjisë elektrike në mënyrë praktike dhe konkrete? Edhe kryeministri kishë kalzu, veç pak, ne kështo në vitin 2022, për shambull. Jo, që ne përja bëjmë tash për të shpytë, thëmë, zbritëni dhe nga të regoni si po zbrisni. Ja, çmimi e energjisë elektrike nuk mërët më zbritë me një vendim qeveris, ka për me ki, Jo, letë nga shpjegon. Kjo në botë nuk dohë. Jo, a i ka thënë se do të zbritët. A i ka thënë se do të zbritët. Çmimi e energjisë elektrike zbritët kështu. Do të zbritët. Ne je duke importu 300 megawatt. Ato të kushtoj një dresje gjysë. A të qatë, ti je i cenushëm për importit. Je të i prodhu në hera parë që Kosova importat lërë. Je të i hargju një 1200. Edhe dimri në kaluar, edhe atë para prapë. Për me dorës me pas energjin e lirë, që ka bo Albin Kurti?
A se ka dita që është... Jo, a nuk e ka dita që është... Albin Kurti nuk ka mujtë një ndërtu 600 megawatt që shë kemi në në plan. A di pse nuk ka mujtë? Se që dhe të mujtë... 600 megawatt që tërmët centrale, a që ka për dëmje? Ashtë për shambull, koncepti jonë ka qenë 2-300-she, 2-300-she, do të më ndërtu Kosova, do më në matë vogla. Verzioni parë, të cilin e ka pas sil qeverisje Haradinaj, në qeverisje në vetë të parë, ka qenë 2100 megawatt. Do të më ndërtu Kosova. Ato këshin mujtë me të kushtu ty, spedi, një 2 miliard euro, për shumë. Mi pa, kemi sot përgjysë, kur do të bënë... Kontër globali ka qenë përgjysë qasaj. Vetë vendosja ka thonë, jo, shumë pak, edhe rinovim të bloqeve egzistuse. Tash, sa mundet me kushtu kjo? Po, dhe kjo kushtën 100 miliona, ju e dini se cili për juve. Qa që ekspert jeni sa me ditë. Po, për sa kohë kryet? Po, për sa kohë kryet? Dhe sa të bëjmë deri sa të kryet? Për sa kohë kryet, unë nuk menoj që ka projekt energetik që në nëzirë pej krizës, i cilin ndërtuhet ma shpejt se 6 dherin 8 vjetë. Ta shojmë se qka pëthojnë ata që kanë qenë ose në pushtet, unë është me kohë supermeni, po rëshveç ullim palavra. Ta shojmë se si e ka parë këtë situatë, zoti Ramush Haradina i videojën nëmër 5, regjia. Këtë qasja e këtyre në energji, është me dorëzu Kosovën, me lodhë, me botë në varën për të tjerve. Se? Cilë është lëzika? I ke, unë përja vëllë në pytjen. Pse, unë përja thëmë pëse? Unë përja pësh, i pëtë që adje. Të ishe lutë nga pëse i keni refuzu dy projekte, me lo Kosovën, pa kapacitete që i prodhën energji, e të mvarur vetër në qmim. A i thike se shtrejt, më falë, e ku e gjonë ti malirë, po sa jetu e blirë sot në bursë? Që i thike i qmimi energjisë në bursë. Më falë, është ma shtrejt që në bursë me prodhutia? Po, janë... Ju po thoni se nuk kam plan, pa ose... Po bënë qëllimisht, ose qëka të shironi të tënë? Janë agjami në këtë punë, ose mbrojnë interesat e tërkuj. Akusat të rënda, ose së pëdini agjami në këtë punë, ose pëmbrojnë interesat të uja, përshka këta asaj që thamë fillim, të dërzohet Kosova për të bërë e varun nga të tjerët, duke lidhur me blerjen. Unë e di vetëm një gjë, sa i përket energjisë, nuk jam ekspert. Po e di sa i përket ndërthurjes e interesave, që është ndërthurën interesat e pushteteve me energjinë elektrike, edhe që e kemi si resursë ne, që është të nxjilej e pastaj prej së të nxjilejt ne e prodhojmë për mes termocentraleve. Këtu në Kosovë, sërë ka pos kriza energjetike në të kaluarën, unë mendoj që ato kanë qenë artificiale. Si po me ndonjë artificiale? Artificiale në kuptimin që praparën njëse bloqeve. Ka pas politik të qartë të përfitimit të njerëzve caktuar prej energjisë të importit. Nëse najherë në Kosovë... Me herët, kur ka ndodhur që s'ka energji elektrike, ka ndodhur qëllimisht përfituar. Nëse najherë në Kosovë, kemi nevoj për najhetim. Është hetimi për gjatë viteve sa kemi importu, cilët kanë qenë përfitusit kryesor, dhe ata përfitus, kër i qesi me emën dhe me mbjemen, shok e dosta cilëve pushtetar janë. E qka ka ndodhë sot, kër Prishtina ka qenë e mërdhime, zoti Kolina? E, tash, tash. Qfar... Që dy mui... Sabotajë ka këtu, si partia ju sot ka folë për sabotajë. Aktivistat tuj, e kalbush rjetët sociale, po sabotojnë, po bojnë sabotajë, po dojnë me nëzit njerëzit më uquku nërë qeverisë, tjera, tjera. Ku është problemi tash? Atëherë, qënë ka bo me qëllim? E sot, është bo sot me qëllim? Kanë ra dy poshë. Unë, do më thonë, sa i përket rënjës dë bloqeve, se i kemi 120 megawatt ma pak, por shka këse ronë. Kur do të rikëthejhen ato në funksion. Kam përrendë tu që shpejt. Brenda 3-4 ditëve, po. Edhe tash pak normalizohet, po prap një pjesë, po duhet prej importit. Me gjithat. Jo, e qartë, e qartë. Vi 250. Jo thatë që me qëllim. Jo thatë që ka nëra me qëllim në vitet e shkuara. Kaluarën a? Po pra, e tash, a prap me qëllim është apo... Kaluarën besë që bloqët ka nëra në Kosovë, kur Evropa e ka pos maksimumin e stabilitetit energjetik.
Mirë, tash çka ka ndodhur? A dini ju që në Kosovë ka ndodhur ato? Po tash pse po bin, zoti Konjusa, që to është problemi, sepse ju nuk po merreni si parti më e madhe, nuk po merrin me zgjidhjen e problemeve. Po po luni fjala mujtas. Jo, ndëgjoj. Më fal vetë ta kry. Po luni fjala mujtas. Që atje në kek dikush është punuçi, zoti Konjusa. Shpejti më kthy atë. Zoti Konjusa. Po luni fjala mujtas me partitë e tjera. Në vend se me tregu se çka doni me bë, për me të kalu krizën energjetike, ju thoni dikush po na bën sabotazh. Ja nuk e paske. Po konferencën para 3 orë kryeministrit. Vend se me u marrë me çështjen e shëndetësisë, ta përfundoj. Vend se me u marrë me situatën në sektorin e shëndetësisë, në arsim e tjera tjera, ju thoni kemi me shti mjekët edhe profesorat me deklaru pasuri. Qashtu dëni me ndrejt gjendje në arsim edhe shëndetësi, qështu të i sulmu tjertë, dëni me ndrejt gjendje në energjetë. Tash që qështu të popullit dole ku për dhemë. Jo, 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 s'ka që të popullit. S'ka që kam dhemë. S'ka që kam Por është një nga temat. Në konferencën e sot me kryeministë, dhe është vazhdimisht kjo tendenca për çdo dështim është 20 vjet të korruptuar, 20 vjet ke qeverisje. Edhe këta 20 vjet para kësaj qeverisje kanë shumë më arsyetu që 100 vjet kemi qenë në Serbi dhe kemi shumë më botë. Kur nuk do të më arsyetu ashtu. Edhe sot është votë. Edhe sot ju po bëni. Jo, unë sa po bëj kur them fat më herët kur kanë rua bllosë, ka pasur korrupsion. Jo, gjithmonë si shpjegime, jo si justifikim. Gjithet edhe një pyetje. Si justifikime është kështu. Më herët kanë rua bllosë. Kur ju keni qenë pushtet. Kanë rua bllosë, do të më dal dikush me një interpretim zyrtar tekniko-profesional amo ato janë. Nuk është ka osin politikanëve ato. Ato del një bord profesional që krijohet i kikut, i korporatës, edhe dalin ata thojnë, bloku ka ra kështu, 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 për këto arsye, do të rikthejet... E kemi edhe deklarimin e zotin të abdiziku, që do të rikthejet, ta shojmë, edhe sot do të kushtoj të të kërkot kredit. Unë nuk bire fulla shtu, se unë nuk jem ekspert, Po ndërlidhem saksish këtu ku thotë Alberti. A mundëm vish me ditë, sa kohë do të kaloj? Jo mirë abdiziku. Dheri sa nuk do të përfundoni narracionin e shumë mujve, ne dhe ata. Një krizë, vetëm ta lexojmë këtë, çka po thot pra zoti Abdiziku, kryetari i LDK-s, një krizë e paralajmëruar, një qeveri e paaft, tallse dhe e vonuar. Kjo qeveri e aft për të krijuar konflikte, është e paaft për të krijuar zgjidhje. Qeverisja para së gjithash është menaxhim dhe përgjegjësi, gjyetia fajsimit ndaj të shkuarës, as nuk i mban drita të ndezura, as shtëpitë familjare të njohura. Fundi i asaj që e ka thënë zoti Abdiziku. Tani këta fajsojmë për këtë krizë, një se vërë që ka krejt, që, ka dhe njëzit e vetë vendosur së fundmi në kek, e në zdoj institucion tjetër energetik, nuk arin të siguraj asë një produkt bazik në këtë zhvillim të pashambullt ekonomik. Ja, në mënej që me akuzu qeverin që kriza ka ardhë, me akuzu qeverin që kriza, është sikur me thonë qeveria Gjermane fort e paft, se Covid-i, përshamu 60.000 raste dhe ata kur gjësë po dinë dhe... Unë me që qështja ndryshe. Unë me që kësoj radhe, për ngritjen e çmimeve. Tash ti për shembull gjatë verës, nuk e ke vrejt fare sepse 800 dhe 900 Kosova i prodhën gjithë. Vetëm është çështja kur ke ardhur dimrit, duhet të drejtohen qytetarët. Me importu, mos harroni, me importu kena importu gjithë. Çto nuk pe kuptojnë njerëz. Sot e konjufca. Me importu na kena importu gjithë. Tash vetëm debati u bë, deri sot në konferencë, kur doli kryeministri, tha, do të mbulojmë si Maqedonia e verës. Sot do në kushtë përmendis, farë ka thënë zonja Fitore Pacoli, vetëm rëth një vitë në erë. Kjo kushtën. Po kërkohet do thëtë të autorizim. A mu kjo ka kushtu gjithë bre Albert? Po se kemë sështë ndo prej budgetit shtetit. Zotë kënju, ka kushtu shtetarë, ka bërgu, ato kanë marë. Pa hyrysh, shtime teknike. Po duhet dhe qeveria me marë kredi për me mbulu këtë nevojë që duhet për me marrë prej importit. Po, natyrisht se atë ka dalë para se me planifikuti, po në mënë, e ke planifiku bugjetin ma herët? E qartë, se zoti Konjullë se a tha një dëvërtit, është realisht nuk mund të fajsohet qeveria aktuale për gjendjen e sotme në sektorin e energjetike. Do me thonë, nuk ka faj qeveria pëse gjendja është kështu. Por duhet me zgjidhje. Por qeveria duhet me zgjidhje. Ajto. Nuk duhet me zgjidhje. Ajto, zoti Abdiziku. Ajto, më këtu plëtsë. Jo me u grind. Me zgjidhje. Me masa para prake, kur është di që duhet me zgjidhje. Edhe me ndoj, edhe fort jam i bindën që bile do të zgjidhje.
Jam e nuk kam për dyshim. E 3 nëntor, pra para një viti, çfarë paska thënë se e solli edhe rrezia atë që e tha zoti Pasarizi, përsëri paska prishje, përsëri me orë të tëra në këtë kohë të ftoft mbesin parimë rrjedhimisht, pa ngroje ujë sindra banor të Prishtinës, e ka shkruar gabimisht dyar banor. Ja thot nuk na intereson në ka prishje, a? Po. Në këtë kohë ku shumë banor po kurohen nga COVID-19 në banesa të tërë janë lënë pa rrymë, rrjedhimisht edhe pa ngroje e pa ujë. Në shumicë veç një analist t'ia bëjmë statusit të fitores. A peshet dikun? So paragrafa i paska 1 2 3 4 5 6. Në rreth 4. Në paragrafin e 4 zoti kujt. Jo, vetëm Gjema dikon fjallën akuz për qeverin në qëtë status. Po nuk na intereson ne a ka prishje. Ne paguan qeverin, dësa nuk na intereson fare se si kompania do të siguraj atë. A ka dikon akuz për qeverin? A ka dikon akuz për qeverin qëtu? Vesh lezën e shka paragrafa. Po, se thot, po, a u privatizu distribucioni me premtimin, do me thonë, akuza është për pse ka ndodhë privatizimi. Po, pra, kush e ka bo privatizimi? Kush e ka bo? Kush e ka bo privatizimi? Qeveria. Kush e ka bo? Në vitin? Qeveria, do me thonë, një qeveria Kosovës e ka bërë. Dhe ka bërë më kona ja? A u privatizua distribucioni i kekut me premtimin se do të përmjësohet shërbimi. Po, dhe theksi nuk është shërbimi për maltetim. Gjashtë e kitë fjallin ketës përdurur. Po. Po, kjeku, këtu janë vendimet e qeverisë. Jo, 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 vetash. Ja. Tash qeveria është suportive. Po i shkoni rradh. Zoti Konjusa. Qeveria është suportive. Ja, ja, unë i di këto kompetenca që shkruaj. Zoti Konjusa. Keni thënë ju po vazhdoni me. Nëse shitet keku dhe distribucionin e merr një privat, do të përmirësohet, po thot, po akuzon një qeveri që ka marrë vendim për ta shitur dhe po thot tash ky nuk është shërbim, por është maltretim. Theksim për vend të shitja e distribucionit dhe menajimi. Po, veç unë menaj që Kosova do të kishte pas përfitimet të mëdhaja, a u bon 8 vjetë, ha? 8 vite me marë të 26 milion shim, të cilin investitori dhe privatizusi e kanë zirë mrena vitit 2013. Qatë vitë që e ka privatizu e kanë zirë 26 milion shim. Dhenë, se janë 26 milion deri dhe 300 milion investime. Ti këshim grumbullu, ti këshim grumbullu për 8 vite, kanë qatu 40 milion, e këshim zirë qatë 300 megawatt që nuk ishin bo, zdoti konjufta, nuk ishin bo, sepse ndërmarit shtetnore në sistemin aktual, politik, ekonomik, të Kosovës dhe të veneve tjera që i një Kosova, nuk janë dëshmu të sukseshme, nuk mujnë me garu me privatet, pra nda janë privatizu. Po tash e kemi gjendjen me ideologjik, po sigurisht. Shtetëzimi për cilin po flisni ju, zoti Konjufca, nuk ka funksionuar gati kërkon. Nuk funksionon në një shtet normal. Prandaj bëhet edhe një nuk foli pse pa paralajmëroi shtetëzim të keqit. Ja, ton paska ke kuptuar mirë çe pe jap tris vërejtë. Pa çarçoj. Se unë nuk tash tash shajden. Se në ndërtie ndoshta ka po. Ajo ishte. Jo se ka filluar të çarkullojnë ide se qeveria ka synim ta nacionalizoj kecin dhe ta marrë në menaxhim Kosova. Unë nuk e përjashtoj që ato debate edhe mujnë mu hop nëse ka performancë për të dëpt e jo profesionale. Por, çka nuk kush duhet ta bëjë zgjidhja ndëgjo, zgjidhja nuk është aty. Aden, dikush që pak ma mire një problemin, thët që mirë, që? A e bojna një eksperiment? Që po të përja jo për më qeverisë? Në të këthen, në pronsi edhe. Unë me e që nuk ime zgjith krizën energetike. Sigurur që jo. Kriza energetike është në ndërtim të kapaciteteve dhe në rindërtim. Përfshirë jetin e gazjelësit, po insistoj. O, ajo diversifikimi po pajtoj. Se po e kundërshtoni, që to është problemi. Pse kjo qeveri, do me thonë, po... Unë nuk besoj që e ka kundërshtu, absolutisht. Si mas opozitës, po i rezikon në raportet edhe me shtetë të bashkuar të Amerikës, në tonë se këministi po thotë, për do gypa nuk prishë është në Amerikës. Ja, nuk është rezikim aja i shtetë, i mardënjëve me shtetë të bashkuar atëm. Po, aforsohen raportet me Amerikën në rast se thithën, nëzitën, atraktohen investimet amerikane të cilat pastaj shteti edhe imbron në së cilin situatë. Unë mendoj që kjo projekti sa i përket gazit, këtu mendoj që qeveria kom jadhon një drejtim. Edhe drejtimi që kom jadhon
ka me qenë si pas një interpretimi që unë e kom dëgju dhe të ministrës në kuvend, kur e në kasë është bo fjallë, është debatu kjo temë, që ne nuk i kemi thënë ju këti projekti. Thjesht, i kanë shpjegu ato argumentet pse po mbohet ende në diskutim edhe në negociata me investitorin, me donatorin faktikisht, për arsye se edhe Kosova e ka pjesën e vetë, ju duhet ta kuptoni, pjesën e përgjegjësisë vetë edhe financiare, edhe jo bashkë vogël, edhe me tash në kohën kur ndodhemi, kur kriza e vërtet e energjisë elektrike faktikisht po vjen për shkak të një krizet më hershme të gazit, kanë mendu që kjo do të ishte nësha ma mirë për Kosovën, kur të dalim prej kësaj krize. Se sa tash, kur... Të pos kapacitetet e gatshme kur dilit pej krizës. Për të pëdesha të këthejmë që të mos na ikë, ju nuk e përjashtu atë mundësin që Kosova, qeveria, ta nacionalizoj kecin? Jo, nuk e thash ashtu. Thash që... Mund të këtë debat. Debati shoqënor dhe të linë vetvetiju. Mund të këtë realitet. Dere sot... Kime pas shumë zërat qytetarve pas taj. Mështë dheri sot për shumë qeveri nuk për preashto një mundësi. Se ju do të akuptani, atëherë, kër është privatizuar, ju e dinit që Kosova edhe ka pas pos ka njëherë në i varë krize energetike. Dhe privatizimi ka qenë argumenti kryesor që tash do të kemi ma furnizim ma stabil. Dore në zemër mu të themi se ka pasur furnizim ma stabil. Ka pasur, edhe me statistika, furnizimi ka qenë mirë. Statistikisht... Nuk po duke që qeveria ka tendenca të nacionalizimit të kecit, dhe vetë kryeministri Kurti i parapriu kërkesës kecit për rritje të tarifave në blok, dhe dy ditë ma herë tha që energjia është e lirë, dhe pas dy dite u dërzu kërkesa në zëre. Kemi ardhë në një fazë shumë të thellë të krizës, dhe neve nuk e dim se si do të kalojnë pjesën e dhjetorit. Për kretë këto, ti e panë të shumirë më herët që thasë... Ja, tash e dim. Ah, dherin fond dhjetorit... Ja, prej para tri ore e dim, sak tash. Ne e kemi ditë para disa mujve në këtë studio. Sikur që kanë vepru shtetet tjera, edhe në bëjebile, e ndojnë fondin e tyre qeveritar për me e përbalu krizën deri në mars. Në këtë studio, zoti Konjufca, është folë që di mujtë ditë. Me këtë bugjet nuk duhet jemi në panik se do të mbesim parrym. Do të nëse ndohet këtë bugjet. Ja, ja, kjo është e sigurt. Por, shqetësimi ishte deri në momentin kur del edhe qeveria bëhet garantor. Kjo ishte pse... Undi një farloj pasigurija një farloj. Tash që qeveria është garantore, tash varet pej masës sa japin shtetet. Nuk e di sa kishë ndohë Maqedonia, a mëni me informu. Vec se dëgjohave që shifër më doket 80 milion. Nuk e di. Por, për shambull, Shqipria kështë do 180. Dhe më thonë, tash, se cili shtet i këqyrë sa është vulnerabel pej importit. Edhe e kalkulon importin, të synon negocion me gjithë sa matë lirin të mund shumë, si mas rëthonave, edhe kjo përkthejet me një farë kosto për vetë shtetin. Amo, shteti, i cili ka met me qëtu bloqet viteve 60 dhe 70, kur ty mund me të ra, edhe kur ty potencialin maksimal në qëtu rëthona e ki 900, e pi hargjën 1200, nuk mund është me thonë pse qeveria, që shpëthet Lumir Abdigjiku. Kësë po ka lidhje. Në vëndin që është të full. Si ju kur këni qenë opozit që këni thonë për qeverin, është e njëjta gjë. Po mirë dhe po onë së këmë full bashkë ashtu kër e këmë akuzu qeverin pa posë argument. Ju këni delur thëngjill mes ju po falni thëngjill se thëngjill kisa dush. Jo, këni kundështu kontekst tjetër. Thëngjill kisa dush. E tash, qëfar opcione në ka pru qeveria Haradina? Ka pru global konturës. E ka pru me sa përqindjet përfitimit? Të pakten ka pos... 18.9. Ka pos... 18.9. Opcion. Po në hatë përshë opcioni ma i mirë. Në treg, unë e di që investitorët për ndërtimin e termocentraleve të mdhaja, maksimumi, kër o konsideru i shtrejt qenka, ka qenë se ka dosh me pos profit 9%.
9% ka gjë një farë profit. Vetëm, zoti Konjuca, pastaj hymë në këtë debatin... Zoti Hadinaj në erdhë me një projekt, tha, këna i zhidhë krizën energetike, qytetarët e Kosovës kanë me pagu 9%. Por cili projekte ka kjo qeveri sot, se prapo këthejni të kaluarën, sot ne, po, me gazin bre, nuk kemi qartësi. Po ka dalë bre, cilën qeveri, që qka e ka. Qeveria Radinaj s'pas ka ditur, pas ka gabuar. Gjo. Qeveria Mustafa s'pas ka ditur, ka gabuar. Mos harro, mos harro. Qka po kjo qeveri, se të mos i bëj gabime që i pas ka mbërra ta të tjere. Që tu vendime që i merë me projekte që këtë qeveri. Për shamo, nëse ti përcaktuash për mi ndërtu 2K200, o 2K300, mojen men, që qeveria, që ajo qeveri... E sa ka me qenë përçindja që këri po me merë vendim, po merë vendime, të cilat komi ndjek pastaj tri qeveri tjera. Në qëfë se ko kanë 2K300. Për shka të të nuk o bashkë vendim, hajde, qysh po ta merë menja që aty për që aty. Kjo është ullet, ndërtohen që do borde shumë të ekspertve ma eminent që i kemi na, edhe që si kemi në shtë. Kalu 9 muj, i keni veç edhe 36 muj qeverisje. Mandat. Jo, 36 nuk jam pak. Po, pra, jo e pak janë, nëse këna kalu në nënë. Pa, pa, nuk janë pak. Dhe 36 janë, a disa janë. E mirë është që është një isu dhe është... I bjen një e 4, ta. Po, pra, e po, i bjen 25. Dhe pse kryeministri ka thënë që... Nëse për një të 4. Së shpejti do tjetë strategia. Edhe ato nuk në shtime ndërtu. Por cilat do tjetë? Do tishte sukses për këtë qeveri, unë konsideroj, nëse arrinë vizionin me post qartë, që ta është doshme post në opozitë, projektin me post gatshëm, fizibilitetin krejt me kry, edhe gjatë asoj kohë më nisë ndërtimi. A se këni pasur i sartë, kër i këni sëmuar gjithë të tjerët për opcionet? Mund tjetë viti 2028, mund tjetë viti 2030, a mu kjo qeveri e lanë vetën, edhe atëhere kërkush më së folë kështu si Lumiri, se 4 herë janë ku në qeveri, 4 herë janë ku në qeveri, po jemi na në këtë fazë... Zotë Jabë Ziku ka qenë vetëm një herë bashkë me ju. Ju si Ministrë i Jashtëm dhe i Ministrë i Infrastrukturës. Lumir Abdi Gjiku në nuk cilësia e parë me cilën e menoj, nuk është Ministrë i Qeverisë Kurti, po shkretari LDK-s. Tash është... One që shtoj qasna, shtoj qasem unë Lumir Abdi Gjiku. A e shkretari LDK-s, apo? Nëse e përfatësën LDK-n, LDK-ja u konë Qeverisë qëtu një 12 vjetë. Tash, nëse u konë 12 vjetë, edhe nuk ka arrit me ndërtu kapacitete, po e akuzën qeverin Kurti për 9 muaj nuk ka arrit me ndërtu kapacitete. Ju se keni asë projektin. LDK është reformuar. Ata kanë pas një projekt, ju se keni asë projektin, zoti Konjuca. Cili është projekti i sakt? Në thoni, sa është përqindja krejt asaj që për cilin jeni të folë, cili është projekti i sakt, ku do të ndërtohet dhe sa do të kushtoj krejt këj projekt? Jo, jo, unë nuk e di. Apo janë vetëm ide të cilat ju i keni qitë? Jo, gjdo subjekt politik e ka një vizion elementar, një program elementar sa i përket qka është orientimi për energi. Ju jeni në qeveri, si jeni më subjekt politik. Tash, kjo qeverisje që shka ardhë në pushtet me cilin premtim të sakt për energi, është ndërtim i dy kapaciteteve të reja dhe rindërtim i një pjeset vjetrave ku ka shpres. Aty ku nuk ka shpres. Bëja. Cili blok është i pa shpres, aj, që me thonë, qohet në pension. Dhe me premtimin për lirimin e qmimit të rymes, i cili tasërisht të paguhet nga taksa paguësit kosovar me këtë fondin që është ndarë. Nëse bohen ato që ato kapacitete, dy kapacitete, unë jam fort i bindu që energjia elektrike, ne kemi komoditetin me qenë, bilja dhe ma e lirë se që është. A do të flistin me kontur globalin, apo me kontur? O, a do të arri me bo këtë, a do të arri me bë këtë projekt, këtë konstelacion qeverisjes, ajo mbetët. A do të flistin me kontur globalin për ndërtimin e kësaj, apo me kontur? Më e në me thonë, do të abëjmë pa tjetër. A do të flistin me kontur global, po përët zoti Vlaju. A do të flistin me kontur globalin për të ndërtu këta, apo me kontur? Ja, ta jënë tërhik vetë, bile prej... O më duke që është njërë matë mdajtë që bojnë... O dhe kontur global kështë e mbetur i vetëmi se të tjere të ishin tërhequr para se të arin të atyë. A di që kanë qenë kontur global? Gjallim interesim që të konkurojnë. A di pse kontur global e ka posë profitin 9%? Pse ka mbetur vetë? Jo, unë menej që s'ka posë lidhje me energji. O ku ngrupacion i njerëzve që kanë grumbullu pare për me fitu shpejtë.
Kontur globali është në proces sa kujtohet dhe sa kanë shkrujt tjerët, prej vite më herët se sa Ramush Haradinaj. Dhe ka qeverit të kaluarat të cilat ka njës procesin deri në vitin 2017-18. Serioze një kompani e cila investimin e ka miliardsh, e mundet mi gjithë vëqë 120 milion euro, serioze dhe vëqë e kompania, nuk e di që marë. Nuk jam. Unë e di sakt, nuk se kom bërë debat parlamentar, Unë për ju them bazë të kreta saj që këne kishë këtu. Edhe vetë e ku mu dhez debatin parlamentar. Edhe do detoj e i di për qatë projekt. Për qatë projekt e di, sa ka pos me mora i kredi, edhe qëfar kompanije serioze është sa i ka pos dë vetat. Ko gjë ta kujtëjke, aksosin, kur dojke me privatizu për të kanë. A të kalujem se jemi të i kaluar dhe i kemi... Zoti Vlahiu nuk jenë kompani seriose. A të jenë të grumbullimit parave me përfitu shpejt. Ju kam për hertë parë në studio, pas zgjedhjeve lokale, e quajtët akademik, zoti Mbatiri, nuk ja doli të fitoj. Akademik i kanalizimeve dhe ju i sjellësave. Po përbes me nëjë që është. I kanalizimeve dhe ju i sjellësave. Po tash, ndëgjo, kom thonë akademik i çështjeve komunale. Po, është komuna, shtron kanalizim, shtron rrugë, e bën trotuarin, e bën i park, e bën gjelbrimin. Unë mënej që për qatë të qështje, hala nuk e ndroj menimin. Vetëm. Që akademik është Zoti Mbatiri. Fjala në akademik dhe Agim Mbatiri në një fjali pak për duket problematike dhe për ato dhe ka qenë ndërta shpotia. Akademik i qkosit. Mjeshtër keni... Jo, akademik i akademisë të shkincave dhe të artëve. Me gjithë ka. Nuk më keni kuptu. Zoti Mbatiri, Agim Mbatiri... Me gjithë lëndrimi duha. Pas ke kesh kuptu. Me gjithë lëndrimi. Unë për ju marrë vesh, sot që ka për si për dëshironi ta maskoni. Ja, ja, këtheu, e incizime. A ju erdi kesh, a ju erdi kesh u umbi. Me këtë përkraje të uene, ju erdi kesh u umbi. Unë djej keqardhe për zdo kandidat dëvëdhës që ka humbur. Në këtë ras për Zotin Mbatiri që humbi në Mitrovicë. Edhe për atë, për shka këtë rjedhës logike që edhe a ishte kandidat e vëdhës. Bosta soj që e thash. Më thënë, mjafton që një individ vetëm të ketë kandidaturën e VV-së dhe kjo e bëndë mirë, dhe mos dëshmërisht, këtë për e thoni? Po jo, po unë i përkas një formacioni politik. A nuk duhet me të ranu që keni gabu disa raste me disa kandidatë? Do të ishte qmenduri, unë me thonë, jam lëvizën vetë vendosje, po nuk pajtona vetë vendosje. A duhet me pranu gabimin? Unë nuk pajtona me lëvizën vetë vendosje, unë nuk jam lëvizën vetë vendosje. Zoti Konjufca, në regullë... Se këtë në fotuar ndryshën nga lëvizja vetë vendosje, fillim këti emisioni. Po mirë, po ato janë do mos pajtime... Kështu që e kësen ka mundu? Ja, ja, mos pajtime. Në dëgjë, ta një jeti po a që qmendur, nëse nuk e ki bashkas një mos pajtim. Sa po e tharë që të isha një vizje me vendosje, nëse do të kisha që ndrymë dryshë. Ato janë i farë dialektike. Do t'i koni ufëta, nëse me jonë. Për qështet që janë fundamentale, edhe që janë arsyja eksistenciale pse ti jenë qatë subjekt politik, për ato shkojnë për para bashkë. Dhe pyetja ime është e drejtë për drejtë. Për do mos pajtime të vogla, për do mos pajtime të vogla që i kemi, unë nuk... Për Mitrovicën edhe në një mandat. Edhe nuk mundesh... A do t'ishte Zoti Mbatiri, kryetar më i mirë për Mitrovicën edhe për një mandat. Edhe... O, do t'ishte, pse nuk do t'ishte? Unë nej që për sfidat që i ka për para kjo qeveria në dialogën edhe në negociatat me Serbinë, unë nej që do t'ishte shumë i nevojshëm Zoti Mbatiri në Mitrovicën. Pa, i qenë ka akademik i kanalizimeve dhe ujësjelësit, ta. Edhe është talje të përdojë me negociatat me Serbinë. Jo, veç pak, se komuna ka njëherë merret, apo të kujtohet ty kur ishte ai rasti, delegacioni Kosovës tha, na ka hup verzioni originali atisarit, su hodulli qenka në pjesën e Veriut. Mirë po. Zoti Mbatiri tha, veç pak, këto kjo pun nuk bëhet, edhe ngulli kom. Mirë shumë. A kjo pun nuk bëhet edhe nuk... Tash, për shambull, unë menej që të kishin një kryetar tjetër i komunës, kishë mujtë me pranu. Zoti Mbatiri nuk e ka prenu. Aferimi qoftë. Që është i mirë për dialog, po thoni. Edhe jo, po tash, ti du të me kuptu adriatik... Se mund të fusni në vend të zoti Bislimi atër, bre, po komuna ka shumë dimenzione, bre. Po mirë, a qenë ka i mirë në dialog. Ka shumë dimenzione, apo kuptan... Se s'pa angazhot në procesin e dialogut në Serbinë. Zoti Konjuf, se pse keni ullë ka që... E shë të nevojsh me besnik Bislimi... Se keni ullë dheri... Nuk është punë e jam, ja. A do t'ja sugjeroni t'ju se t'a thrasë? Zoti Konjuf, që... Bre, as kjo së është punë e jam, ja mja sugjeru... Se keni ullë dheri në këtë nivel... Kosovat përfitoj.
edhe në emisionin tënë se e konsideroj ma serioz. Se kaq. Se kur flasim për zotin Batiri, po flasim seriozisht, nuk është se. Ja, ja, po jo, po ti po thua, a do t'ja sugjerosh zotin Batiri besnik me ekspert? Jo, më fal, nëse e konsideron të arsyeshme e thjesht, nëse zoti Komnjuca, jo veç deshta më thon, me që po i mbron zotin Batiri, a nuk keni diskutuar se lëvizja vetvendosja, a nuk keni pajtuar në diskutimet tuaja të mëndshme që në disa raste apo në shumë raste, duke i pas parasysh edhe rezultatet e zgjedhjeve lokale që keni gabu me përcaktimin e kandidatëve. Për shembull, në PEJ nga 65% keni rënë 16% me kandidatin ja, që nuk ka qenë i duhur. Nuk keni më kuptuar diçka tjetër. Çfarë s'po kuptoj? Unë nuk po them që qytetarët e Mitrovicës gabuan. Çfarë s'po më kuptoni? Do të thonë qytetarët kanë. Unë po them që qytetarët e Mitrovicës e kanë mirë. A keni gabu ju? Jo qytetarët, qytetarët zgabojnë asnjëherë. Nëse qytetarët e kanë pasur mirë, atë do të gabuar. Se unë mendoj, jo po do të respektoj akademik. Qytetarët kanë menduar ashtu, në rregull jemi. Jo, a keni gabu ju? Kur rasti kur e keni përmend ju akademikun, thotë ka në kohën kur zotri Agim Batir është akuzuar për probleme të shem leximit. Dhe ju e keni ngrit në nivel krejt të kundërt, duke quajtur akademik. Kjo është do të thotë tallje për qytetarët në mënyrën se si keni dashur ta shitni në kandidatë ja, ja, para publikut. Nuk jam tallur me qytetarët. Një person që ka problem me lexu. Unë mendoj që unë mendoj që akademik. Unë mendoj që akademik është mbi emër. Edhe unë mendoj që çaj funksionin mbi emrit kur i akademik. Je i zoti i një fushë të caktuar. E unë mendoj që zoti Batiri, për çato probleme të efshatrave, të lagjeve që i ka pas Mitrovica, që unë jam i bindun që të tjerët, nuk do të mund të bëjnë ma shumë se ai. Tash kjo mbetë të shihet, dhe unë respektoj vendimin e qytetarëve të Mitrovicës, edhe nuk e komentoj unë atë, edhe nuk them unë kam bu gabim qytetarët, kur? Qytetarët tri here e kanë dënu lëvizjen vetëvendosje. Tri here kanë dënu e kanë lënë vend tret. Sot e kanë citë vendin e parë. Qytetari bre e din. Qytetari e din ma mirë. Dhe prapë ka qenë në vend 4. Të zgjedhjet lokale. Pse tash zgjedhjet lokale? Që mos ma nuk mundi ju më mstin se ja den. Kundër reformave në Kamenicë, do ju personalisht keni pas edhe atje një fjalëm që s'po shpresoj që tash thunë se edhe atje jeni keq kuptuar. Shushe këmë pas? Të hapën shkollat të reja, të të keni pas për Kamenicë, në kohën kur atje të janë 25% shkollat që janë me një shifrorë në zanë, se dhe ka nevoj për një reformë, në cilën edhe ju e keni proklamu që duhet të bëtë. Ja, kom thonë kështu. Ja. Unë kom thonë kështu në Kamenicë. Kur kiti, nuk është vetëm qështja e fshatrave, të cilët kanë për shambull 4-5 në zonë, sa të cilat janë reorganizu. A du të mbyllën shkollat me 4-5 zonë? Po, edhe shumë ma shumë, po tash në dëgjo, unë menoj që, kur shkolla është aty edhe i ka krejt kushtet. Edhe i ka krejt kushtet. Një kusht është edhe me pas zonë sa tjenë, me të ata munden me shkë. Edhe, nëse për shambull shkolla, është me një komunitet vogël. Edhe ashtu e fshati është i vogël. Edhe nëse atë fshat e kanë braktis njerëzit. Nuk ka pas investime, as infrastruktura, as komun, edhe kanë braktis. Edhe ti du të me posë parasysh për shumë natë fshat, qaj komunitetin njerëzve, mas pari që shëndijen ata vetë, edhe cili është mendimi i tyre. E dyta a kanë kushte. Ekonomike për me përbalu një reorganizim të tilë, edhe një mbyllje të shkollës. Po është e dëmshme për fëmijët me dy tranzancë me qëndru në shkollë, përveç që është e kushtueshme për më majtë. E çka nëse janë 2-13? Edhe ata edhe prapë është pak. O mirë, prapë është pak, po aty është e diskutueshme tani. Jo, s'është e diskutueshme. Ja tani pyetje të fundit se jemi fare në fund. S'është e dëmshme për fëmijët. A u sarua kështu në mënyrë shabllon formale? Çka ku qëndroni? 5% të shkollave i keni me ka 5 nxënës. Unë po kom rezerva për këta. Mirë, a keni rezerva për këta? Mënej që nuk mundet me një dekret më organizu që ashtu. Qëti shkollat të cilët janë në 25 edhe krejt në bëllë? Nuk është janë? Ka 5 në zanë si ki. Po 5 në zanë, zë bërë dikoni ki 5 më dhe? A më dhe? Po një bashkë. Ose bëta shtë edhe më zë banalizë. Po bashkë, kësë është banalizë. A keni shpegim që ka ndodhi me zotin Haki Abazi, deputetin i cili ka pasur ankesa dhe ka thënë se i ka adresuar në parti dhe të kryeministri? Po, unë menoj që gjithmonë, dikush mundet me pas pak natsin, mesin e deputetve. A i keni shqyrtuar? A me pas edhe vetë. A i keni shqyrtuar? Gjithmonë i diskutujem në forumet e brendshme.
A e në diskutuar? Dhe grupit parlamentarë, dhe vetë vendosis, edhe menoj që disa pejtyre janë adresuar. Janë adresuar. Disa mbeten të adresuar në të ardhmen. Mirë po, unë kam thënë edhe një rast tjetër. Të gjitha ato që i kemi, edhe si në fund të mos pajtimeve ndoshta, unë janë të, menoj që janë të zgjedhshme. Edhe me qenë se janë të zgjedhshme, nuk menoj që është e arsyeshme. Është përfolur se zoti Abazi mund të krijojë një iniciativë politike ndaras nga vetvendosja? Unë mendoj që se cili ka të drejt me kriju iniciativa politike, po mu nuk më duket kë që ka qenë qëllimi i zotit Abazi. Pra nuk më duket që mos pajtimet e të zotit Abazi kanë qenë të atila sa që tjetë një farë, letë themi, vendimi lam të mërës në politik i bashkëpunimit të zotit Abazi. Pa ju thoni se ka e ndë kohë që të zidhe këtë asushtje. Po janë të krejtësisht të zgjedhshme ato që i ka pas, edhe të krejtësisht... A ka fraksione brenda lëvizjeve të vendosjes, zakonisht mas zgjedhjeve lokale me këta të PSD-n e kemi pa, do thot, një qarje. Përmendin, thot, dy grupe të zotrit të Besnik Bislimi edhe të Libun Aliut, sa ka të vërteta në këtë drejtim? Unë nuk kam vërejt, por në olën tjetër unë mendoj që në partit politike, nuk i konsiderajone fraksionet a priori të dëmshme. Rregull ato veç lejtë. Nuk duken në një zhvillim keqësisht normal. Apo konstatoni se në shtetet pa demokratike ka në vetvendosje po ju si lejoni me statut fraksionet. Jo, por duhet me kuptu në edhe një gjë që lëvizja vetvendosje e ka pas, domthonë vetë pej vetë termi, domthonë po shkon përmes definicionit vet lëvizje. Domthonë kur je lëvizje, unë mendoj që i ngërthen në vete shumë ideologji. Kur je, sidomos domthonë nëse dën me full për ideologjit, le themit të të drejtave të njeriu, të orientimeve të ndryshme, ideologjin liberale, pastaj nëse dërë me dolte... A ka, s'ka mendimet ndryshme që janë darë në grupe që mund t'i quajnë fraksione brenda vetëvendosjes sot? Në grupin parlamentarë dhe në funksionimin kështu tonin parlamentarë si grupe dhe si kështu, nuk më duket që ka, e vetëm janë ndarje, po jo ndarje në kuptimin negativ të fjales, por i vetëmi dëmon dalim, është pikërisht qaj bashkim, që ka pasë ndodhë, mes listës Guxë edhe Lëvizjes Vetëvendosje. Ne kemi hyrë, dëmon, një grupacion, ata kanë hyrë me një grupacion të tyre, disa prej tyre janë bërë deputet. Përmendi emra konkret, zoti Krasnisi, a ka një ndarje të këtilë? Një grupë, a jo, kështu, jo, Libuni, Hakiu, kështu, në, jo. Qështu e tha, unë nuk kom vrejt diska të tilë dhe mund bile edhe me qatë që sa jam edhe do moni mi shërum me vetë vendosin për qështu e fillimit, kështu a thonë që mëj me garantu dhe që nuk egzistojnë. Mirë, po alëm me kash, ju falenderoj shumë, ishte një edicion pak me i gjatë se zakonisht, kështu atë nësin që kemë studio. Respekt për ju, falenderoj. Falenderoj shumë edhe ju për kontributin sonte. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Birapea, Interex, Cima Construction, Unionet West.